Shikues nderuar, në këtë hapësirë interviste do të diskutojmë në fakt për dhunën, duke marrë shkas nga rastet e fundit. Kam të ftuar në studio zotin Edmond Dragoti, psikolog, gjithashtu profesor. Të përshëndes, falenderoj që në studio. Faleminderit, kënaqësia ime. Vëmendja e medias, por edhe e politikës është orientuar këto ditë tek rasti i Xhisiela Maloku. Ju personalisht si e keni parë këtë ngjarje? Çfarë ju ka bërë përshtypje nga të gjitha këto ndodhi? Fajti kam ndjek me shumë vëmendje, sepse dhuna në shoqërinë shqiptare është një nga problemet e mëdha të kohës tonë, dhe aq më tepër për profesionin tim, edhe si qytetar njëkohësisht, ajo është fokusi im i vëmendjes. Është një problem i madh shoqëror që ne hasim shpesh për ditë, kudo, në çdo mjedis, në përmasat natyrave të ndryshme, por në këtë rast ajo pati, ose si më thënë, ishte një bombë që plasi kryesisht për shkak të përplasjeve të interesave të shumë aktorëve në shoqërinë shqiptare, duke filluar që nga politika, media dhe deri ke interesat e individëve të caktuar apo të grupeve të caktuara. Por mënyra ose prezantimi i Xhiselës si raste dhe si individ dhe si qytetare, si një vajzë e zakonshme, e cila ndodhet ekspozuar përballë shumë rreziqeve, shumë problemeve dhe shumë sfidave që i krijohen në shoqëri, dhe ku shoqëria vazhdimisht përpiqet të përfitojë në të gjitha nivelet prej saj, prej rastit të saj, dhe jo ta mbështesë ose ta inkurajojë ose ta mbrojë realisht, bën që secili prej nesh të reflektojë në një moment të caktuar për situatën, për vetë Xhiselën, për veten e vet dhe në përgjithësi për shoqërinë dhe kulturën tonë të mirëfillt shqiptare. Cili është presioni që ka ajo në këto ditë, një moment nuk njihet dhe ditën tjetër është në të gjitha headline-ën, titujt kryesor të mediave, gazetave, por dhe rrjeteve sociale. Çfarë beson se ka ndikuar në psikologjinë e saj? Duke ndjekur intervistën e saj dhe rrëfimet e saj të vazhdueshme, që njerëzit normalisht edhe e paragjykojnë ose e gjykojnë apo debatojnë rreth paraqitjes së saj, me fjalë, drejt faktit, kryesisht për faktin se Xhisela mohonte veten her pas here në rrëfimet e saj, tërhiqte një denoncim dhe depononte sërish me radhë. Kjo nuk tregon pak a shumë në përgjithësi, nuk tregon për faktin, për karakterin e saj ose tipin, personalitetin e saj, por më shumë tregon për personalitetin e shoqërisë tonë, për karakterin e grupit shoqëror të cilit i përkasin konkretisht, për karakterin dhe personalitetin e presionit që ushtron opinioni publik, shoqëria, grupet mafioze, grupet politike, saj e të tjera. Pra, domethënë, nuk ishte Xhisela që po ndryshonte rrëfimin e saj. Ishin rrethanat që Ishin rrethanat që kushtozonin, e impononin dhe detyronin të cilën i ndërcaktuar. Dëshmia e saj po të bësh krahasimin me dëshmitë që ishin paraqitur pra në institucioneve respektive, duke se ishte një kthes në formë uje, sa e besueshme ishte ajo, duke qenë se u ngritën dyshime mbi vërtetësinë e asaj që po thoshte Xhisiela, madje edhe procesi hetimor vjon në bazë të deklarimeve të saj të parë. Në përgjithësi, psikologët i vlerësojnë që mesazhin e vlerësojnë jo nga ajo që thuhet, ose nga ajo që shprehet në rrugë verbale, por më tepër nga ajo që nuk thuhet, ose nga gjua jo verbale. Dhe përmbajtja e mesazhit kuptohet më shumë, gati mbi 90% e përmbajtjes së mesazhit vlerësohet nga gjua jo verbale, nga komunikimi, si më thënë, pa folur. Dhe në përgjithësi, fakti që ajo mohonte veten vazhdimisht, do të thotë që ajo ndodhi në një presion të jashtëzakonshëm, se nuk ishte ajo që donte të thoshte ato, por ishte opinioni që rrethon atë, ose që e shtyp, ose e presionon atë, ai që detyronte të mohonte vazhdimisht rrethanat që paraqiste ajo, motivet që paraqiste. Në të vërtet, ajo u gjend si një lojtare në një skem krimi, do thosha, të kulturës shqiptare, të cilës i duhet që të luaj patjetër në mënyrë të tillë që të përshtatej me interesat e momentit, dhe Xhisela në këtë lojë nuk luan për të fituar më tepër se sa për të humbur sa më pak. Domethënë, ajo me reagimet e veta, me aftësinë e saj për të përshtatur me kushtet e reja,
që ndryshojnë vazhdimisht çdo orë, çdo moment, përpiqej që ti përshtatej momentit më tepër se sa për të treguar vlerat e saj të personalitetit. Ju përmendni opinionin, si e pat reagimin e shoqërisë në tërësitë institucioneve të politikës, pse duke qenë se është një rast i lidhur me politikën? Në përgjithësi, shoqëria, qoftë ajo politike, qoftë ajo mediatike, tjera, u sulën si bisha, si më thonë, mbi të, si një prej mundshme për të përfituar sa më shumë, për të zhvatur sa më tepër. Dhe ajo thjesht ishte një viktim që lëviste në mënyrë të pavetdijshme më tepër se sa të vetëdijshme për ato që thoshte, dhe shoqëria politike sidomos ishte ajo që e shfrytëzoi maksimalisht atë, por edhe media u tregua shumë ekspozuar ndaj saj, si më thënë, pavarësisht se ekspozimi mediatik i Xhiselës ishte i nevojshëm për të, si më thënë, për të sensibilizuar opinionin edhe për rastet e tjera në të ardhmen, për faktin që Dhuna është pjesë e shoqërisë tonë, që ajo nuk është një individ ose karakteri i një grupi të caktuar njerëzish, po ajo është pjesë e një mjedisi i cili reagon në mënyrë të dhunshme edhe ndaj vlerave ose antivlerave të shoqërisë, edhe ndaj kushteve në cilat ne funksionojmë sot në shoqërinë. Meqense përmendët media dhe jemi në media, ka dy lloje mendimesh në fakt. Së pari një mendim që gjykon se ekspozimi në media i këtyre rasteve, jo vetëm i Xhiselës, por rastet në përgjithësi të Dhunës, ndikojnë pozitivisht duke sjellë sensibilizim, ndoshta, por ka dhe një mendim tjetër që thotë që këto raste duhet të evitohen pra mbulimi mediatik. Ju çfarë besoni në këtë mes? Unë mendoj që rastet të tilla natyrisht që duhen ekspozuar ose duhen dhënë si modele që nuk duhen ndjekur, por media më tepër se kaq duhet t'i japi modelet pozitive të shoqërisë, sepse ndëshkimi ose, si më thon, rasti negativ edukon ose ekspozon më shumë rastin, problemin, se sa i pozitiv, por si dhe qoftë, modeli, njerëzit në përgjithësi ndjekin modelet më tepër se sa këshillat. Kështu që një gazetar më tepër se sa të bëj moral ose të ekspozoj mendimet e tij, është më mirë kur jep modelin konkret, sepse ai model edukon. Zoti Dragoti, ma do mendja se Xhisiela, por dhe po e përgjithsoj, pra po dalë në një spektër më të gjerë të Dhunës, viktimat e Dhunës ka nevojë për mbështetje sociale, psikologjike dhe shumë të tjera. Sa nga dishmëri janë autoritetet për t'u kundërpërgjigjur nevojave që kanë këto raste? Sa të vëmendshëm janë? Në të vërtetë është krijuar një sistem. Ka kapacitete pra për trajtimin? Ka dhe është krijuar një sistem i tërë i mbështetjes ose i mbrojtjes sociale dhe psikologjike, edhe në nivelet tjera i shoqërisë tonë. Duke filluar që nga organizatat përkatëse jo qeveritare, të cilat ofrojnë mbështetje deri ke strehime dhe nivelet tjera, te sistemi i drejtësisë, i cili jep mbështetjen në mënyrën ligjore, në format e tij praktike, dhe ai policisë po ashtu, i cili është i destinuar ose i detyruar që të ofrojë mbështetjen në nivelet e tjera. Pra, tek ne është krijuar i plot ky sistem. Kemi një rast konkret. Emision investigativ Boom në Ora News, sikur se shohim edhe nga pamjet në Ledwall, ka denoncuar rastin e një 30 vjeçareje të përdhunuar, e cila ka mbetur dhe shtatzënë gjatë këtij akti kriminal, edhe prej 7 muajsh nuk ka patur lëvizje nga autoritetet. Sa e rëndësishme është të ketë thirrje të fuqishme kundrejt Në të vërtetë, ndërgjegjësimi duhet të fillojë edhe me të gjitha gratë e vajzat që nuk janë ekspozuar ndaj dhunës në përgjithësi, të cilat duhet bëhen të vetëdijshme për faktin se në çdo situatë që ndodhen në jetën e tyre, duhet dinë se ku të referohen, se çfarë veprimesh do të bëjnë e tjera. Dhe sepse të presësh të rrezikohesh në një rast të dhune, do të thotë që ta ke shumë të vështirë që të gjesh rrugën e dur për të kërkuar mbështetje ose për të sensibilizuar rrjetin e dur mbrojtës. A ka një emancipim në rastet e denoncimit? Por në përgjithësi për dhunën ndaj grave dhe vajzave ka një ndërgjegjësim të opinionit, pak a shumë, po ka dhe një sistem të ngritur qoftë nga ndërkombëtarët që fuqizojnë organizatat vendase, qoftë edhe nga shteti, i cili është i destinuar dhe ka strukturat e veta të mbështetjes jo vetëm sociale, por edhe ekonomike, edhe policore, edhe ligjore njëkohësisht.
Por këto thjesht duhet të ndërgjegjësohen vajzat dhe gratë për të gjetur, për të ditur dhe për të referuar mënyrat ose rrugët më të mira në mënyrë që të reagojnë kohën e dur për ta përballuar situatën. Në çfarë niveli është krimi në familje? Në Shqipëri dhe çfarë ju shqetëson më shumë? Krimi në familje në rast parë është një nivel kulturor në vetvete, sepse përplasja e kulturave, ajo kolektiviste që kemi trashëguar, kur një antar i familjes punon për gjithë kushërinjtë dhe të afërmit e tij, në një kulturë të re individualiste ku edhe bashkëshortët do të luftojnë jo vetëm për interesat e familjes, por edhe për interesat vetjake, pavarësisht nga partneri. Ose të sillen si partner në një mjedis ku duhet ndahen edhe të ardhurat, edhe mendimet, edhe koha, edhe çdo gjë tjetër. Mirëpo, kjo natyrisht është e vështirë sepse ne jemi në një konflikt kulturash dhe një konflikt që shfaqet më tepër në njësinë bazë shoqërisë që është familja. Dhe aty kemi përplasje breznish, siç është brezet e prindërit kryesisht moshuarit, të cilët përplasen me brezin e ri, i cili ka një kulturë tjetër që është duke ardhur, atë individualiste, dhe kjo sjell ndonjëherë në konflikte të mëdha, sepse vazhdon të funksionojë sistemi autoritarist në shumë familje shqiptare, ku ai më i madhi, prindi ose gjyshi, duhet të urdhërojë, të komandojë edhe konsideron pronën e vet dhe konsideron dominancën, domethënë dominimin e vet në familje vazhdon ta konsiderojë si një detyrë dhe një përgjegjësi e madhe familjare, si ujku alfa. Po natyrisht, ndërkohë që brezi i ri, të rinjt përpiqen që të realizojnë ose të krijojnë identitetin personal, po pa praninë e prindërve dhe pa praninë e të rriturve të tjerë të familjes. Kjo krijon një konflikt dhe është natyrshme që do ketë konflikte të tilla, po konfliktet tek ne gjenerojnë në përmasa optimale, jo optimale, po maksimale, gjenerojnë në skaje. Domethënë, dashuria e ne është dashuri shteruese, që të merrim qafë, dhe urrejtja tek ne është urrejtje deri në fund që të lë domethënë të mbet dhe jetën. Pra, ne jemi ekstremisht të dashur dhe ekstremisht të urrejtshëm. E qartë. Gjendja ekonomike beson se ndikon në krimin në familje? Patëm një rast në Durrës ku një njerëz vrau gjyshën e tij për një dozë. Gjendja ekonomike është një, si më thënë, është një faktor që ndoshta çon dhe tek plagë të është një tjera. faktor potencial që krijon, si më thënë, mundësinë ose potencialin e reagimeve të kësaj natyre. Por asnjëherë nuk është vetëm një shkak që ndikon në një krim të caktuar, janë shumë shkaqe që bashkohen ato. Sepse fjala vjen ekonomikisht ka shumë shqiptarë ose shumica e shqiptarëve janë të varfër, po jo të gjithë reagojnë ashtu. Atëherë ka dhe faktorë të tjerë, kryesisht personal ose individual, të cilët ndikojnë drejt për drejt në një veprim kriminal të caktuar, familje ose shoqëri për shembull. Ndërkaq, a është në nivel shqetësues rasti i fataliteteve për krimet që nisin fakt nga motivet e dobta? Nga motivet e dobta, natyrisht që kemi krime, po nga të dhënat dhe nga studimet e statistikave të shumë viteve në Shqipëri, në vendin tonë është karakteristike veçantë që krimet seksuale në përgjithësi janë në nivel më të ulët se vendet e tjera europiane, në Europën e zhvilluar e tjera. Kjo ndoshta për faktin se familja shqiptare ka qenë, sidoqoftë, ka qenë një familje solide, ka pas solidaritet, ka pasur një sistem centralizuar edukimi e tjera. Shpërbërja këtij sistemi centralizuar edukimi, pavarësisht se kishte të këqijat e veta, po kishte edhe të mirat e veta njëkohësisht sepse kishte një sistem rregullash, normash, morale, pavarësisht se nuk përshtaten me kohën e sotme, në atë kohë ato kishin efekte. Sot, në kushtet e familjes i duhet të kthehet në një njësi më të vogël, të decentralizohet, të japi përparësi individit dhe grupit. Në këtë rast duhet që të shkëputesh nga këto rregullat dhe norma dhe deviancat gjithmonë rrezikohen të përplasen. Ndërkaq duket se gratë mbeten shtresa më vulnerabël. Beson se duhet t'i bashkohen dhe gratë shqiptare asaj lëvizjes Me Too ose edhe lëvizjeve tjera sensibilizuese për t'u bashkuar pra në denoncimin e rasteve të tilla? Po, natyrisht që kjo është shumë e nevojshme gjithmonë. Gratë janë një motiv nxitës për zhvillimin e familjes, për zhvillimin e shoqërisë në përgjithësi. Gruaja ka një rol përparësor, si më thon, edhe në ekzistencën e shoqërisë, nuk pa
pa burrat edhe mund të funksionojë në shumë raste zhvillimi, po pa gratë është shumë e vështirë. Dhe prandaj prania e tyre është e domosdoshme, po jo si viktim, prania e tyre është e domosdoshme si avantazh, si përparësi, si lider, si drejtuese e një zhvillimi të caktuar në shoqëri. Por kjo kërkon sensibilizimin në radhë të parë të vetë grave, të cilat duhet të përfaqësojnë lëvizje të kësaj natyre, mobilizojnë veten, grupin e tyre femëror, dhe nga ana tjetër duhet si më thënë, të ndërgjegjësohen ose të detyrohen edhe raca tjetër e shoqërisë që janë burrat, ku jemi dhe ne, të cilët patjetër që duhet të pranojnë rolin shumë të rëndësishëm të grave dhe të pranojnë dhe partneritetin në marrëdhënien me to. Të jenë partner në punë, partner në familje, partner në shoqëri, kudo. Besoj ne luajtëm rolin sensibilizues me edhe unë besoj me kënaqësi madje. Të falenderoj edhe një herë për intervistë. Faleminderit juve. Shikues nderuar, i falenderoj dhe juve për vëmendjen, këtu kemi mbritur në fund të edicionit, bashkë mirë takofshim.